shkrujnate arta, por shumë i dua. Qërë? Me mësoje të flas, në nënshim të ferras, me mësoje të këndoj, për atë dhe një moralosin dhe një fletë shkruaj, një poezi për dëshmorin ton, për dëshmorin ton që e bon emrin Burgia. Policia e Kosovës, jemi shumë guximtar që po noni ju po ndalë. Jetin e sakrifikoni Kosovën tënë. Nuk. Kosovën tënë ju e mbërë. Përshëndetje të ndëruar të praneshëm. Faleminderit shumë që i keni gjetur kohë të vini në promovimin e librit të Ylberina Hoxhës dhe Artin Hotit. Sot festën e fëmijëve e bekaton edhe një libër që do i shtohet bibliotekës sonë. Fal nxënësve tan, në çdo ditë rritemi. Pa humbur kohë, ftoj drejtorin e shkollës zotrin Nehat Peza për një fjalë përshëndetje. Ndëruar zyrtarë të Drejtisë Komunale të Arsimit, zotri Doriqi dhe zotri Aziri, të ndëruar të pranëshëm, imam i xhamisë së fshatit dhe të pranëshëm të tjerë. Ndihemi nderuar dhe i privilegjuar që në emër të kolektivit të shkollës Kadri Bejba, të ju dëshirojmë së ardhje në këtë ditë të shënuar, pra në promovimin e librit të dy nxënësve të shkollës sonë, Artin Hoti dhe Ylberina Hoxha. E që jo rastisht kemi zgjedhur ditën e tyre, 1 qershorin, ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Sot pushesha dhe gëzimi po vrejtën e fytyrat tona, që jemi apo kemi kaluar gjysmën e shekullit të kësaj jete, kjo për faktin se këta fëmijë po na bëjnë të ndihemi krenar me punën e tyre në rrugtimin drejt dijes. Çdo ditë e më shumë në kalendarin e shkollës sonë po shënohen ditë të veçanta, siç është kjo tani që po ndodh. Është hera e parë që promovohet një libër nga nxënësit e shkollës sonë në këtë lloj ambienti, por ju e para për nga promovimet. Në këtë rast, nuk mund të anash pa kujtuar votimin e librit në poezi nga eshtë nxënësja ime, Edarda Bërbati, që u promovuar në muajin shkurt të vitit 2021. Pastaj, gjumë në shkrimet e tyre në vargjet të poezive, kanë lënë edhe nxënës tonë të kësaj shkolle, Lora Kozhoni,
i mërë shupa, për tjetër peza një bashkëvendose, Bati Greqevsi, si dhe bashkëvendose yn, e që ishte nëzënë si kësaj shkolle dhe autor i një mëri krimesh, i cili është sot prezant me neve profesor Abdullah Trëshupa. Po besoj që kemi edhe shumë nxënës të tjerë që janë duke u marrë me krimet e tilla, por shkrimet e tyre po e presin momentin për t'i botuar, sepse ata merren me krimen të heshtur, pasi që verbat e tyre flasin vetë. Të nderuar të pranishëm, për mua dhe gjithë stafin e shkollës tonë, është knaqësi e veçantë të shohësh nxënësit e shkollës tonë që merren me krime të tilla. Sado që të ta zgjas tani është e kohët për shkak se këtë ditë më së miri po e shënojnë do thotë botimi e promovimi këtij libri. Artinit Elbrinës dëshirojmë shumë suksese në rrugtimin dhe shpimin e tij. Ftoj përfaqësuesin nga Drejtoria e Arsimit, zotëri Ibrahim Duriçe, për një fjalë për shëndetësa. Të ndëruar pjesëmarrës, kam nderin që në emër të drejtorisë komunale të Arsimit në Lipjan të jem prezent këtu në promovimin e librit të nxënësve të kësaj shkolle. As më tepër është me rëndësi ku nxënësit e kësaj shkolle dëshmojnë se nuk janë vetëm përkushtuar në nxënjen e njohurive, po ato njohuri të shpërndajnë edhe tek të tjerët. Prandaj është një mundësi e mirë edhe për lexuesit e apasionuar të librave të kenë në duart e tyre edhe një libër të shkruar nga nxënësit e kësaj shkolle. Më tepër nuk do të kisha zgjatur, vetëm do t'ju uroja sukses që edhe që mos fjetë ky libër i fundit i shkruar nga këta nxënës. Urime edhe sukses. Kemi nderin që sot e kemi në mesin ton autorin e shumë veprave, tani në cilësinë e redaktorit, ftoj zotëri Abdullah Trëshupa, që do të i thotë disa fjalë për librin. Përshëndetje për të gjithë, ndërsa nxënësve u haroj një qershorin ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Unë do t'i them disa fjalë për librin e këtyre dy bashkautorëve. Libri atë ne rritemi çdo ditë, botuar në 2023 me autor të përbashkët, është një libër me tregime e poezi interesante e përgatitur nën përkujdesin e mësuesit Shkëlqim Kozhani, i cili qysh nga klasa e parë i nxiti nxënësit e tij që përmes leximit të krijojë shprehi pune e veçmas atë letrar. Në mesin e këtyre nxënësve janë dy talent të rinj, Artin Hoti dhe Ylberina Hoxha, autor të përbashkët të një vëllimi poetik me të njëjtin titull, përmbledhje kjo që janë përfshirë të dy autorët, të cilët do të lënë gjurmë të pashlyrë në jetën e tyre. Kjo përmbledhje me poezi e tregime të shkruara nga këta dy bashkautorë përjashton mundësinë ndonjë kriteri të veçantë të vlerësimit, sepse ata si fëmijë kanë gjetur frymëzim nga jeta e përditshme, duke i shprehur ndjenjat e tyre shpirtërore. Në këtë përmbledhje të këtyre bashkautorëve, nxënës të klasës së 4 të shkollës fillore Kadri Beba në Ribar të Madh, në pjesën e parë janë përfshirë 9 poezi dhe 12 tregime të autorit Artin Hoti. Në këtë përmbledhje janë përfshirë edhe ilustrimet e autorit që rallë herë edhe nuk kam dëgjuar, nuk kam hasur që autori në moshën e tij të bën edhe ilustrimet, por edhe tregimet apo edhe poezitë. Artin Hoti. Ndërsa në pjesën e dytë, nxënësja Ylberina Hoxha na paraqitet me 11 poezi dhe me 4 tregime interesante. Përmbledhja e poezive me tregime me titull Atdhej, ne rritemi çdo ditë, është një titull simbolik i shkruar bashkërisht me të njëjtin titull, sepse poezitë dhe tregimet e tyre kryesisht kanë tematika të lloj-llojshme që flasin për familjarët e tjerë, mësusin, për herojnë tonë, Gjavit Kozhanin, Atdheun, librin, alfabetin, trimat e UÇK-s, pranverën, zogjt, kafsht e tjerë. Pra, në përmbledhje, ju gjeni vargje të thurura, mjaft interesante që i shprehin me dashuri dhe emocione. Vëllimi në fjalë është shkruar nga këta dy fëmijë që kanë përfshirë motive të këndshme
për bashkëmoshatarët e tyre, për nxënësit e shkollës fillore, të cilët i mbështes fuqishëm duke u bazuar në gjuhën e thjesht të pastër dhe me fjalorin që e përdorim me shumë kujdes. Andaj, ju lezus të veqen, ju mbetet të lizoni librin dhe të vlerësoni punën dhe angazhimin e bashkëmoshatarëve të juaj. Dhe t'i kuptoni të gjitha këto që i thamë për bashkautorët dhe zgjuarësin e tyre. Kjo përmledhje është fillimi mbarë i cili dëshmon punën dhe vullnetin e tyre që kanë prandaj autorëve i urej sukses në vazhdimësi, drejtësisë dhe sukseseve të tyre. Faleminderit për dëshmëni. Faleminderit i nderuar zotrit Rushupa. Me kënaqësi, ftoj prindrit e Artin Hutit dhe Ylberina Hoxhës për një fjalë përshëndetëse. Përshëndetje për të gjithë. Ju falenderoj që keni gjetë kohë me ardhmë në takët gëzim me neve. Fëmijëve Artin Hutit dhe Ylberina Hoxhës ju urojm suksese me tutje. Falenderoj edhe mësuesin që i ka shty me arrit deri këtu. Faleminderit shumë. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur në provimin e librit të dy autorëve. Veçë përshëndes më spori Hoxhën, e nderuar Molla Refik. Përshëndesum profesorin dhe rektorin e librit Abdullah Trëshupa. Edhe ashtu përshëndesim mësuesin i cili me angazhimin e tij kanë arritur këta fëmijë që ta botojnë këtë libër. Përshëndesim edhe zyrtarët komunal të cilët me ndihmën e tyre kemi arritur ta botojnë këtë libër. Përshëndes të gjithëve, faleminderit për pjesëmarrjen. Ju faleminderit. Dhe krejt në fond, do t'ja japim fjallin mësueset Shkëlqim Kuzhani për një fjallë rast. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit shumë që keni gjetë kohë dhe keni orë sot që ti nderoni këta fëmijë që pikërisht në ditën e fëmijëve ne zgjodhëm që ta promovojmë librin i cili nuk do të jetë i fundit për këta dy, por do të jetë edhe një shtytje shumë e madhe edhe për të gjithë fëmijët e tjerë. Të nderuar të pranishëm, drejtori i shkollës, kolegë mësimdhënës, hoxhi i nderuar, përfaqësues nga DKA-ja, drejtor nga Krajishta, edhe të gjithë të tjerët të cilët na begatoni këtë vend me prezencën tuaj. Ne e hodhëm vetëm një pikë ujë në oqean. Oqeani është shumë i madhë, por pika bëhet edhe më i madhë. Prandaj, ne së bashku, këta fëmijë të vegjël, do të mundohemi që në të ardhmen t'i bëjmë disa prej shkencëtarëve që do të mburret, jo vetëm fshati, por edhe gjithë Kosova. Faleminderit shumë e shumë respekte për gjithë që keni gjithë ku edhe keni orë sot këto. Faleminderit shumë mësues. Të nderuar mësafer, tani jeni të ftuar në kuktijin e rastit, i cili është organizuar nga prindrit Artin dhe Ylberinës, ku dhe do të bëhet prirja e turtës nga të dy autorët e rinë. Faleminderit për vëmendjen tuaj e miru pashem në takimet e radhës.